Mani pension, haide, haide. Keni pari, nuk dik u t'i shpenzoje. Më dalin, më deprojnë, po sa të duash, barabe. Sidomos tani, që do të arrisi qeveria pensionet 8.6%, tani direkt të bëjmë, si, kemi gjur nëse si gjur të oligark. Edhe jo shu oligark kodër, të hy në rangun e oligarkis financiare. Do thonë një qatë të diko, ja, kja në zakon që qatë bëjë dhe unë, dalë në njës, dhe më dhëmë, edhe vete ke dyqani mishit. Si të kështë, aji që mish të kështë, hëllojte, mish keci, mish dhije, mish kakaleci, mish deli, sorkale, që ke mish alë, në akonë mish. Ke dyqani peshën, pasaj, e fillojte, peshë, akate, nakate, ukate, e i lëvë të peshën. Kalu e këtë prodhine deti që gjurë, oktapot, kalamarë, sepje, meralë, karkalesë, karkalesë, kajë, karkalesë, deti, dhe që Aragosa dhe, a kajë, më kanë ardhë më ajtë mundës, i më bushë dhe këto, vele këtë gjari pje dhe, më rakije, më vere, më birra, më qajë, më viska, do të shtrejnë, edhe i thëmë vetë speshke, dhe, oj, shë kjoj që nuk kam frigoriferë, shë më mund të t'i fusë që atërë, do më shkjoj frigoriferë, e dhe dhe dhe. Tani, që lorë nga njerë që më dhe më koka, si të këtë mosha, do të në që të fërë. Po, fakti është që më dhe më këshu të sa si për ditë koka, po ama nga njerë më dhe më shumë. Në që të ndodhe njerë, më filloj koka, më filloj dhe karab të i kokës, pasi më pjasi koka. Më kujto, më kam farmaci, e kam tu, kur gjerë këtu, kërë gjitha është një farmaci, e kam tu, donike ka, gru është më mirë, bile edhe kur së morë ma njerë, vjerë këtu më bërë një këra, këtu ke shpia. Një dhe një të bërë këtë donike, donike thash, dy kokë raspirina, një të gjerë, tak, një tak. Ja, porta poli, no, njëmë njëmë, vajtë e ratu, shpi takë një një shpi, pritë se përbushë s'ka. Pa, sa e pivë të dytën, si djaliri. Djaliri, po dhe përbushë, këtë parë të reklamën që jepë televizori, që thotë, është një burri më shurë që i dhe më gjurri ati, edhe pi një kokër, edhe tani ndemë si djaliri. Ja, ja, pa të mëja përbushë, si djaliri. Një problem që kisha ko që duhe ishte kafja. Kjo kafe e mjesë kje dhe mine. Tënëse, ta një mjeliu, aqë për tepë në moshën ti me do një kafe në mjesë, drekje në mjesë. Mi po së thashë, si të bëj, si të bëj. Kuptoni, dini metodët ime, si zhjithë në gjërë. Hop, gjisim këto, hajnje do me nduhoj, një. Hop, e zhjithë. Ta është do shkoj ke femi. A e kujto që dhe thash për të mirë, që e ka të lokalit të poshtë, që më pira ki, se nuk i përtjene ki edhe. E vajte ke femi, dhe femi thashë, mendoj thashë që ne të mdjedhemi të dy bashkë në një trejes të rumbullakët për të marrë një vendim dhe për të arritur në një konsensus. Shumë mirë, dhe femi. Hop! E përmë të uri rumbullakët, u femi, unë përfejqës i fëmënës dhe i fëmënës. E filloj, debatet. Jo po që ta bëjmë që ta bëjmë. Në fundë, ramë në konsensus që gjdo darkë basit bëllë të lokalin femiu, unë isha i obliguar, se kështu shkullë dhe i obliguar, kene të mështu, që të menësha me pastrim. Jo me gjelbrim, me të pastrim. Gota, lugë, pirunë, tapete, mokete, dritare, dyre, dyshebera, të tëra t'i bëja dzidzë, të tëra. Dhe si shpërblim të nesme në mënjes, femiu dhe më këthende me kliring, dhe mjetë e kafe në mënjesit, farës! Ja pra një zhjitha, e zhjitha dhe këtë. Kështu që tani, shto ditë, kur vete orë se shkojore, ato me gjenë edhe, më falë një tjetër të, sa vete ora
Pas că am dat fix, este o rană ce e mult pe femeiu. Si ce o thashu, e o tonë që unë jam i obliguar që të vetët me pastrime, po më më sëmërzisi, se ja sa për marami, pastrime do vipra. Që të pastrime më betit pastrime. Të thëmë të vetëm, u kënake shumë, ju falem njerët jërë. Një mi herë falem njerët, aqë shumë jam kënake sot me ju, nuk e ti ju, a jeni kënake me mua, apo jo. Po unë kënake shumë, ju du të më prisi. Ose një shiko, në që ose më rëzitin i këtu, hapë një tjerë, në ditë të obor, kam caratiju. Në caratiju shumë mirë, meni nga i godë, për një këzuar me njëre tjetër, erdo, ju luta, më fali që i po dërdo, një qindë herë më fali, po erdo, më prisi, pak durit, erdo.